Policia shtetit shqiptar i uron gëzuar 200 vjetorin e krijimit të policisë, simbolit të sigurisë kombëtare. Partneriteti me policinë tuaj dhe me mbar homologët. Në glob është domosdoshmëri për të luftuar krimin e organizuar i cili është global, pa ngjyrë, kufi e etni. Paçi përherë suksese në luftën ndaj së keqes, duke ju garantuar në emër të policisë së shtetit për angazhimin maksimal, profesional dhe të besueshëm, ju uroj përzëmësisht gëzuar.